përshëndetje. Mirë më gjesi, zonjë, javë të mbarë ju uroj dhe ju dëgjoj, më thuaj. Faleminderit. Po jo, e du të fol në atje, në televizor. Në televizor po flet. A, me ule që televizorin karafil. Kujt i thej karafil? I them burrit. I thua burrit? A, po pse kështu, interesante. E, karafil e ka emrin. E, ka emrin karafil. Ok, ndjes. Mirë, ma përshëndet. Ma përshëndet karafilin. Faleminderit. Ju dëgjoj. Unë me përshëndet me Andin. Po me Andin, ja, po Andi po të bën me të dyja duar, që ju të kuptoni. A, mirë, Andi, mirë më gjesi. Mirë më gjesi, mirë më gjesi. Ashtu. Ta shtijer, për këto toka e për këto male, që të drejt ka, aji, që të drejt ka rama që t'i bëjt këto gjonat. Kur popli nuk është dakord me këto ligje, me këto gjona, pa pyt poplin fare dhe fol në emër të poplit, në për mledhje, ku shko në Shkodër, ku shko këtesh, ku shko ane. Ne jemi pensionistë keqenona, neve kemi djemë tonë për jashta, kanë 30 vjetë që punën janë shtetit, kemi gotat, kemi djemë, një falë lego e kanë mledhë dhe ato, që të vinë këtu të punojnë, që na i shkataroj popli, na i shkataroj fëmijë tonë, na i qojnë 4 rrugat e botës, ne jemi pensionistë, jemi me 100.000 pensionin, fëmija ka fëmijët e vetë atje në Italië, në Greqi, ku i kemi, nuk janë të zotë në animoj as fëmija, neve hamë bukën fatë, ke qenona. Jemi të shmonë, nuk kam 5-6 ilaqe. Unë jam dhe me shmonje të keqe. A shkolla ati ke doktori në Saranda, më mori 30.000 lekshin. Shkolla ke doktori të stomaku, më mori 20.000 lekshin. Shkolla në Saranda për bo vizitat ke doktori të jebë një folje, folje më te për privat, para një ave shkova unë, kam prit 2 orë se kishtë shku në studje, në orarin e punës, kishtë shku në studje të privatit tek veshët, doktori veshëve. Ata së forë në një mënyra arrogante, po unë ja ktheva për gjigjen, se unë ja me gojës vesë, kam nevoj për asë një, por ama të shofi shpine vetë, të shofi grune vetë, të shofi familje në vetë, mos të mere trama si një njeri, ose, kjo populli, o populli që së ngrejt, ngrej u mërë popull, se kjo e shiti të gjithë në botë, Amerita rovë të qovë veni në vetë, kalamoj tonë mund të mori në një ndërtim të vogë, në i kamarje, në i guzhinje, në i jopë, nuk morin gjithë Shqiprin të. Që është këj mua betë këshumëre? Dekor. Vjena i, a vjena i zëvënsi, zëvënsi i Amerikës, a i thot, ka bobë, rama është zotë një burë. Kuj një fa i ramën, e njofim neve, njofun. Unë jam tironë se dem, baba dem. Unë e njof ramën, që ka lamo. Unë e njof tomën e tjatin i njof të gjitha. I jati një kriminet që ka vratë dy vetë. Komunisti e në verit. E o ma ashtu me stes partije. Ok, mirë. Ka fillu të bojnë pesat e partij njerëzve. Qërë bona i mërë? Dekor. Një njeri ka tërbu gjithë Shqiprinë mërë. Të shky ma betë këshu. Mirë, zonjë. Gjithë pensionistët janë të përknaqë. Me një pension të vogën. A i vetëm të vjedhëri. Hajdut. Dekor. Deputetët gjithë hajdut i ka atje. Jam në... Ju kuptoj. Jo, të kuptova... I me shpaku e i lësho, i me shpaku dhe i lësho, me qitë talë dhe shpaku, me këtë popu të vafër. Mirë zënjë, të falenderoj, të ludem, ju kuptova shumë qartë. Keni shumë të drejtë edhe me pensionet e gjitha, të ludem, ju kuptova shumë qartë se jam në limite. Ju gjova edhe me vëmund edhe me një hapsirë letemit konzërushmet, përshëndes për telefonatën, ju rëdhe indi të mbarë.